Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin gjithmonë mbi ju. Ndodhemi në muajin e Ramazanit. Ky muaj plot begati, ku Allahu xhelle xhelaluhu solli begatitë dhe mirësitë e tij mbi besimtarët. Mëshira e tij ka zbritur në këtë muaj. Besimtari duhet ta shfrytëzojë sa më mirë këtë muaj me vepra të mira dhe duke përmirësuar veten e tij, duke pastruar zemrën dhe shpirtin e tij. Allahu xhelle xhelaluhu na urdhëron që ne t'i pastrojmë zemrat dhe shpirtat tanë. Ku thot në Kur'anin e tij famëlar: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim." Atë ditë nuk të bën dobi as pasuria dhe as fëmia, por bën dobi kush i vjen Allahu xhelle xhelalu me zemër të çiltër dhe të pastër. Imam Ibn Qayyim rahimahullah thot zemra e pastër, në kuptimin e këtij ajeti, thot zemra e pastër është dhe e çiltër, është ajo zemër që ka shpëtuar nga shirku, ka shpëtuar nga urrëtia, ka shpëtuar nga hasedi, ka shpëtuar nga kopratësia, ka shpëtuar nga mendjemasia, ka shpëtuar nga dashuria për dunja dhe dashuria për postë dhe pozit. Po ashtu i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: askush mos të më lajmëroj për askënd prej shokëve të mi, se unë dua të dal nga kjo dunja dhe zemra ime të jetë e pastër, mos të ketë urrëtie për askënd. Nga sifatet dhe cilësitë e besimtarëve kur të futen në xhenet, Allahu xhelle xhelalu do t'i pastrojë prej urrëties. Ku thot Allahu xhelle xhelalu: "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghill." Dhe ne u pastruam krahërorët e tyre nga urrëtia. I thon të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam: "Ayu nasi afdal?" Cili prej njerëzve është më i mirë? Qale kullu mahmumil qalb saduqul lisan. Tha i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam: çdo zemër e pastër dhe gjuhë e drejtë, pra gjuhë e cila nuk gënjen. I tha i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam: cila është zemra e pastër? Tha: huwa at-taqi, ajo zemër është zemra e devotshme. An-naqi, zemra e pastër, e çiltër. La ithma fihi, nuk ka gjunahën të, nuk bën gjunahe. Wala baghi, nuk bën padrejtësi. Wala ghilla, nuk ka urrëtie. Wala hasad, nuk ka hasad. Pra këto zemra, këto quhen të pastra dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka lavdëruar këto zemra. Anas ibn Malik transmeton dhe thot: ishim të ulur me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, dhe na thot: yatla aleikum rajulun min ahli al-janna. Ju vjen tani një burr prej banorëve të xhenetit. Dhe njëri prej sahabëve e vëzhgon dhe derisa shkon në shtëpinë e tij dhe i kërkon që të qëndrojë në shtëpinë e tij dhe i thot që kam një mosmarrveshje me babain tim. Qëndron në shtëpinë e tij derisa e shikon se çfarë pune bënte prej punëve të mira që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte përgëzuar me xhennet. Dhe mbasi kalojnë 3 ditë, e shikon se nuk bënte vetëm se vepra që i bënin të gjithë njerëzit e thjeshtë. Agjeronte, u falte, sikurse njerëzit e tjerë. Dhe kur bën që të largohet, thot: o filan, thot, unë nuk kam pas mosmarrveshje me babain tim, por dëgjova të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam që tha të përgëzoj me xhennet. Vallë, cila është ajo vepër që ti bën që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të përgëzoj me xhennet? Thot: unë nuk është se bëj veprat shumë të mëdha që të jemi veçuar nga të tjerët, veprat përgjithshme, ibadetet përgjithshme, sikurse i bëjnë të gjithë muslimanët. Por thot, kam i diçka se kur shkoj të flej gjumë, e pastroj zemrën time dhe nuk urrej askënd prej muslimanëve, ja bëj halal çdo kujt prej muslimanëve dhe kjo është ajo që unë bëj çdo natë. Lusim Allahun xhelle xhelalu të pastroj zemrat tona, lusim Allahun xhelle xhelalu që të na falë, të na mëshirojë dhe dalim nga ky Ramazan më të mirë se ç'ishim para tij.